cila është e rënd në peshorin e ditës së gjykimit, është fjala subhanallah. Fjala subhanallah shpeshherë duhet të përdorë besimtari musliman, edhe atë në shumë raste, por në raste të veçanta kur dëgjon ndonjë lajm të pakëndshëm, dhe thua fjalën subhanallah. Kur dëgjon ndonjë fjalë fyese ose ofenduese, të thuash subhanallah. Kur dëgjon ndonjë të keqe që dikush ta mbesh ti apo shoku tënd, të thuash subhanallah. Sepse me anë të kësaj ti e pastron Allahun xhelleshanu prej çdo e keqe që ekziston në këtë dunja. Pastaj, cila është fjala e rëndë që ka peshë të madhe në ditën e gjykimit në peshojën kur ti matim veprat tona? Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, të thuash estaghfirullah. Dhe të kemi kujdes të mos të thomi ne estaghfirullah me kë, estaghfirullah, parasysh se atëherë bëjmë një gabim trashanik, edhe pse nuk e bëjmë me vetdije, pasi që ne nuk jemi arab dhe ta shqiptojmë ashtu si duhet, por pasi që i kemi thënë vetit musliman, të mundohemi ta shqiptojmë fjalën ashtu sikur që i ka hije dhe të ketë kuptimin e plot ashtu siç ka dëshiruar Allahu xhaleshanu. E të thomi estaghfirullah me g, estaghfirullah, që do të thotë kërkoj falje prej Allahu xhaleshanu për çdo fjalë të pahijshme që kam thënë, kërkoj falje të pahijshme për çdo vepër që kam vepruar, dhe në qoftë se dikandin e ke ofenduar, kërkoj halallëk ati, ose në qoftë se dikandin e ke marrë në përgoj, duhet të i kërkosh halallëk ati, për arsye se në ditën e gjykimit shumë nga sevapët e tua do të humben, sepse do t'i marrin persona tjerë të cilët ti ke përgojuar në jetën tënde të përditshme. Kush është mufellis, e kanë pyetur pejgamberin alayhi salatu wasalam në ditën e gjykimit, kush është i humbur kur dalë përpara Allah? I humbur, tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, do të jetë një njeri i cili ka falë namaz, ka agjëruar Ramazan, ka kryer haxhin, ka bërë shumë vepra të mira dhe njihet me popull se si besimtar shumë i mirë. Mirë po, në të kundërtën a i ka përgojuar, në të kundërtën a i ka shpifur, në të kundërtën a i ka ofenduar dhe kështu me radhë, në ditën e gjykimit a i deli i humbur. Dhe të gjithë ne që ditemi dhe filani ka dali i humbur, për çfarë arsye ka dali i humbur? Për arsye se atë të cilën ti e përgojove, a i shkoj dhe ti morë se vapët e Ramazanit. Atë të cilën ti e shpife për diçka, ti muar se vapët e namazit, dhe atë tjetërin të cilën ti e ofendove, ti muar se vapët e haxhit dhe kështu me radhë, dhe ti ngele mufellis i humbur. Për këtë arsye, ne do të kemi kujdes të veçantë që mos bëjmë gjëra të pahishme që i ka ndaluar Allahu xhaleshanu, e të jetojmë një jetë me plot begati dhe lumturi e ibadet, kurse në të kundër ditën e gjykimit dalemi pra të humbur, për arsye se e kemi përgojuar dekanin ofenduar e kështu me radhë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam tha fjala elhamdulillah, subhanallah, estaghfirullah, la ilaha illallah muhammedur rasulullah, la haula wala quwwata illa billah. Këto janë fjalë shumë të lehta për gjuhën tonë, dhe secili prej nesh mund të i shqiptoj këta fjalë dhe janë të lehta. Mirë po, tha janë të randa në peshojnë ditën e gjikimit kur të dalim për para Allahu Gjeleshanu. Dhe lusim Allahu Gjeleshanu që të na mundësoj që gjuha jonë gjithmonë të ishqiptoj këto fjalë dhe të kemi të bi në këtë dunja dhe në ahiret kur dalim për para Allahu Gjeleshanu.